10 vite me 40% zbritje në Nimi TV. Abonohu në Pakon Prime, aty ku gjeni kanalet shqiptare, sportin, kanalet e platformës String dhe Art Motion, apo në Pakon DigiPrime me ekstra kanalet digital dhe Pakon Super Sport, të gjitha në kualitet HD. Starto me çmime promocionale si asnjëherë më parë, duke filluar nga 66.28 në 39.99 euro për 6 muaj. Nimi TV, 10 vjet kualitet.